Aktori njohur i Hollywoodit Tom Cruise dhe djali i tij 19-vjeçar Connor ishin vizitorët special të skuadrës së Team New Zealand gjatë së dielës, kur për disa momente Cruise mori dhe drejtimin e barkës me vela. Udhëtimi është kryer në shoqërinë e kapitenit Dean Barker, ku Cruise lundroi me shpejtësi 80 km në orë në brigjet e San Franciscos. Skuadra e New Zealand ka arritur të shkojë në finalen e Kupës Louis Vuitton, ku do të përballet me kundërshtarin skuadrën Luna Rosa. Gjatë këtyre orëve do të vazhdojnë modifikimet e parashikuara për të shtuar shpejtësinë e barkës neozelandeze. Mësohet se Cruise ishte i ftuar i njërit prej sponsorave të skuadrës, edhe pse zëdhënësi i saj refuzoi të përmente emra. Ishte një përvojë mrekullueshme, kur e shenga jashtë kupton fizikun e këtyre sportistëve, por kur je vetë në skenë është e gjitha tjetër gjë. Vërtet e pabesueshme, ishte hera e parë që e shikoja gjithçka live dhe ishte spektakolare, kur thërrisnin se duhet të nxitoja apo të ndalesha, deklaroi Cruise, që më pas ndau edhe autograf për të pranishmit.